Gryqderdi e lumit e shalës në liqenin e Komanit është kthyer në një nga destinacionet më tërheqëse të Alpeve Shqiptare. Lumi i shalës buron nga thethi, izoluar nga majat e larta, rrjedha e vrullshme e ujit ngjyrë smerald ofron një panoramë të rrallë. Për të mbërritur në lumin e shalës, udhëtojmë për afro një orë me varkë nga liqeni i Komanit drejt parkut të Blinit, ose ndryshe, gryqderdhja e lumit të shalës. E kanë cilësuar si Tajlanda shqiptare, por lumi i shalës është kthyer në një destinacion turistik për turistë të huaj, por edhe vendas. Me qindra turistë shfrytëzojnë fundjavat për të mbërritur në këtë perl të natyrës. Udhimi me varkë nga Komani deri në lumin e shalës është një destinacion në vete, ndërkohë që kur mbrin këtu është një parajs që duhet ta shijoni. Ju pëlqej udhimi? Po, po, shumë mirë. Si Një, shumë bukur. Shumë i bukur. Shumë. Shumë i bukur. Edhe udhëtimi shumë i bukur, pak i rrezikshëm. Penso di si, tanto abbiamo deciso di venire. Sa po kam bërritur dhe mund të them se është shumë bukur, edhe udhëtimi në varkë shkoi mirë. Jam impresionuar nga natyra, mendoj se do të rikthehem sërish në Shqipëri. Lumi i shalës më ka pëlqyer shumë. Është hera e dytë që vi, praktikisht, dhe më ka pëlqyer shumë, qoftë për natyrën që është e para, që është shumë e bukur, edhe mund të soditësh dhe të relaksohesh pafund, dhe për një ambient edhe për argëtim, përveç se për të bërë plazh apo për të shijuar ujin në ftohtë. Mu më pëlqyer varkët dhe uji i ftoftë. Po, është një vend super. Dhe sugjeroj që të vinë disa moshatarë të mi këtu. Sportet ujore, shëtitjet me kal, ngjitja në shtigjet malore, janë vetëm disa prej atraksioneve që mund të gjesh në këtë lugin, ku vera është e freskët dhe e magjishme. Para pak a shumë 7 viteve, ko kanë vetëm një bujtinë në vogël, ta shohim që janë të rritë turistët, sepse vendi ofron më tepër. Përveç që ofron një restoran, për ofron edhe vend akomodimit, ka akomodim shumë më shumë se sa ka pasur para, ka shtretin më tepër, ke mundësi që me fjetë edhe i natë në lumin e shalë. Ke mundësi me bë gjëra të tjera atraktive, sepse tash ashtu edhe shërbimet arktimit, sepse ka edhe gjirë më kuaj, ke një zipline, ke një kanoa, ke një shazon në kumula, sepse është edhe vetë lumi i veçantë, ka një koeficient shumë të madh rritjes, sepse pak a shumë shkan në deri në 120.000 turista në vit lumi shalë, vetëm lumi shalë. Ky bum turistësh në dy vitet e fundit i kanë nxitur vendasit e përfshirë në industrinë e turizmit të kërkojnë mundësi zhvillimi, siç është ky zipline. Hopa! Bravo! Zev Gjoka na tregon për zhvillimin e turizmit alpin. Në këtë rast ziplani është një nga atraksionet e cila shërben mjaft për çështje të rritjes së diversifikimit të mundësive që kanë njerëzit. Dhe kemi parë që tani, për shembull këtu ka kanoe, po për çifiqemi të bëjmë një rrugë për mountain bike, u bë ziplani, ka kuaj, janë tre kuaj që mund të bëhet giro. Ka dhe shtigjet markuara për hiking. Pra ne duam që ta bëjmë destinacionin i cili të ketë shumë variante. Jo vetëm hajde fli dhe ha dhe ik dhe shijo natyrën, natyrës e bukur është, por është më shumë, ti të merrni pjesë aktive këtu. Por ka edhe disa problematika sa i përket infrastrukturës që adresohen për bashkinë e Vaut të Dejës dhe Keshin. E para është rruga. Nga Çafalaçi deri në Koman është një kështu përpjekje shumë e madhe, është një vujtje për me ardhmë. E dyta është udhëtimi me varka. Shteti duhet ndihmoj me kredit bukta që varka të jenë në formën e anijeve transportit të njerëzve, jo siç janë aktualisht, dhe këto privat nuk mund ta investojnë vetë, duhet me kredit buta, me një lloj projekti, me diçka. Dhe treta është energjia elektrike. Ju do ta dëgjoni në fond zhurmën e gjeneratorëve, këto secila bujtin me çmimet e mëparshme të karburantit harxhojnë më shumë se 10.000 euro në sezon. Mendoni me këtë çmim karburanti. Pas disa orësh shëtitje në ujëra të kthjellta, plazh në zhavorin lumor dhe një drek në qetësinë e natyrës, marrim rrugën e kthimit për në Koman, duke u përshëndetur me këtë grup të folkut që jashton bukurinë udhëtimit në Alpe. Hajde!
Hajde trime se te kam bote, mere dorësin dhe dinaren, se nashtu e gzojna njonen, unë trasfeje dhe gjako, dhe një zlape dhe rukë. Përshëndetje! Bravo!